erdi Budovie dhe aroma e zarfit tani besi. Ja, ajo ka ardhur më përpara. Ka arritur në fillim rezultatin e televotimit, po Aleksi. Faleminderit. Opa. Jeni gati, mbani fort njëri tjetrin sepse mbaj ndërduar zarfin. Fermer. Përmes televotimit, të hapur që prej të premtes mbrëma. Publiku ka përcaktuar si dy më pak të televotuarit. Albanon. Yes! Dhe Valerin. Gloria, Jess, Albano, Valerin, hajdeni. Jam veshë dhe bukur sot. Në këto momente më duhet që t'ju komunikoj edhe ndarjen e dysheve se si do të përballeni. A do jenë dyshe dysha? Në sajt të rënditjes që keni pasur në dy televotimet, përkatësisht, grupe që do të përballen janë këto. Jesi kundër Albanos dhe Gloria kundër Valerit. Fermer, atër një sekund, ju lutem, një sekund. Më falni, është gabimi im. Dyshe që do të përballen janë Jesi Albano dhe Gloria Valer. Po pra, po, se nuk... Kundër. Në rregull? Atëherë Fjor merr një kohën tuaj në studio. Më falni, po këtë komunikim nuk ma kishim bërë në kohë, kështu që këto gabimet janë mos e normale dhe njerëzore. Kështu që gjithë e fajtë e mbaj këtu. Jemi live. Atëherë ne po bëjmë gati, po përgatitemi të sfidën, kështu që na jepni pak kohë dhe reatoni në studio. Në rregull, do bëheni gati? Po. Okej, merrni kohën tuaj ndërkohë që e kalojmë pak diskutimin këtu në studio. Flasim pak për dyshen e këtij televotimi. Morëm si dy më pak të televotuarit Albanon dhe Valerin. Do doja një koment nga Mila që e shikoj totalisht të shokuar. Jo, sepse nuk kuptoj formulën si do të ndërtohet eliminimi dysh. Jam akoma e paqartë. Pra ti the Jesi me Albanon dhe Valeri nuk... Mënyrën se si do të funksionoj sfida do të na sqaroj vetëm pas pak Besi, sepse po të kisha qenë e qartë edhe unë do ta kisha bërë komunikimin si duhet. Po, këtu jam e paqartë, kështu që po qëndroj tek e para, tek Albano me Valerin. Sigurisht që Albano ka një intuit të jashtëzakonshme dhe për mendimin tim, sepse kishte nuhatur që kjo mund të ndodhë, ka marrë një lloj protagonizmi përgjatë këtyre ditëve. Protagonizëm cilin natyrisht e ka kërkuar. Albano nuk mund të bëjë paditurin që shumë skena të një natyre, si thua, edhe provokuese, edhe që mund të ngjallin debat, pavarësisht interpretimit që ai jep, do të vini në sytë e publikut dhe do të zinin një pjesë të madhe të primit. Dhe unë mendoj që me intuitën e tij ai ka dashur këtë gjë, e ka kërkuar këtë gjë sepse e ka kuptuar që ka ardhur një moment që sfida nuk ka provuar, nuk është sfiduar asnjëherë. E dyta, që me hyrjen e Robertit në lojë dhe të Dionisit, ati i ndryshon ekuilibri ndërtuar më herët. Po dëgjosh, edhe subkonshienca i flet herë pas here me zë të lartë. Albanos ose Jessicas kur thonë që ishim okay ne para se të vinit ju, ishte okay kjo gjë. Aq më tepër që sot e shprehu në mënyrë të qartë që arsyeja e tërheqjes ka qenë eksaktësisht fakti që ai kuptoi se Dionisi, Roberti, kuptohet edhe Gjensila në këtë rast, do të ishin me të drejta të plota lojtarë brenda skuadrës. Kështu që
E ka intuituar, unë jam e bindur që Albano sot i parapriu me gjithë skenat që bëri, pikërisht faktit se ai e dinte, e ndjente që do dilte. Pavarësisht një vetbesimit patundur që Albano ka, që e ka mbështetjen jashtë, por nuk e di çfarë mekanizmi brenda atij trurit të interesant ka lëvizur që ai ka kuptuar dhe prandaj paska kërkuar protagonizmin sot. Supërpoqja t'i jap një shpjegim në të gjithë format e mundshme këtu arrit. Ndërkohë që Valeri Mandej është Valeri. Valeri ka një gjë, Valeri gjatyre ditve rifitoi pozicionin. Nuk e di çfarë aftësie ka Valeri. Për shembull, ai pati një përplasje të fortë me Elsa Lilën, dhe arriti ta shndronte ato në virtyt. Pra arriti të ndërtonte mekanizma mirëkuptimi. Të njëjtën gjë po bën me Florin. Pavarësisht se katalizatori në këtë rast ka qenë Roberti, me apo pa vetë dije. Por ja doli që të shtroj, jo vetëm të shtroj gjërat, por ne sot pam një skenë që mund të hyjë në historinë e këtyre sa ditë u bën, 70 ditë. Ku Flori i doli në mbrojtje hapur Valerit. Kështu që me arritjen e këtyre, si thua, ekuilibrimit situatave, nga njëra anë është një pikë e fortë për Valerin që arrin të ngrihet, nuk dëshmon dobësi, e kupton ku është gabimi, ditë mbaj distancat, e rregullon mekanizmin, por ndoshta publikut nga ana tjetër kjo është dukur si mbarimi i lojës për Valerin, le të themi, ëh, sepse ndoshta ajo përplasja me Florin dhe mbante. Kështu është për momentin, me thënë të drejtën, nuk do doja të kishin qenë këta të dy, as Albano dhe as Valeri në këtë sfidë në këtë moment. Çiko rrethi sa vjen ngushtohet. Kur thua nuk do doja që të kishin qenë këta të dy. Kë do doje të vendosin vendin e tyre? Ke dy emra të tjerë? Shiko, kur i tha, për një moment u ndoja të ndërhyj apo më theme të drejtë Sonila nuk ka kohë. Kur Roberti u kthye në një moment Glorias dhe i tha, ju jeni parazit, jam e bindur që nuk e ka për çështjet e punës, nuk hyn këtu. Por Roberti e shikon nga pikpamja e lojës. Se Roberti thot ka luksin e të qenurit jashtë lojës brenda në lojë, në të njëjtën kohë, paradoksale. Dhe ai e ka parazit në sensin që nuk luani më. Dhe në fakt, në vetvete janë korrekt, plotësojnë ato detyrat, po brenda fermës, në kuadër të lojës dhe ndërtimit, ka lojtar, ka fermerë që janë lojës. Do me thonë, unë përpara Albanit dhe Valerit, është një seri fermerësh që mund të ishin jashtë. Nuk po jap emra. Me guximin që Rizon do thosha, do më ty emra? Jo, e di pse nuk, sepse jemi shumë afër fundit. Dhe çdo fjalë që mund dikon të kemi mbys rezultatet. Mjaftohem të them që jo, nuk mund Albano, nuk do duhet ishin Albano dhe Valeri, por këtë analizë bëjun. Dua edhe një koment nga Keli dhe Armina po ashtu. Jesse Albano, Gloria Valer. Do të referohesh emrave, na thon një gjë tek sfida rezultatit. Shikoj në çfarë këndvështrimi do duash Keli. Do të jesh një input në lidhje me. Pëlqeu shumë përpara disa minutash Armina kur i tha Albanos që votimi shkon nëpërmjet dinamikave. Domethënë ka dinamika të cilat mund të çojnë në më pak votuar. Mendoj që Albano ka humbur jo preferencat e publikut, por kësaj radhe ka humbur vetëm një televotim për arsyen sepse u shfaq dhe tha unë do të ikë. Duket kjo nuk i ka pëlqyer njerëzve dhe thonë ok, ti do t'ikësh, ne po t'jajmë mundësin t'ikësh. Kjo ishte e shohë unë se si arsye, se nuk mund dalësh dot në televotim pas që edhe prajmi sotëm një pjesë e mirë u sol rreth Albanos. Dërsa pjesa tjetër më vjen keqë sepse po ndëshkojnë njerëzit cilët janë punëtorë. Duket ata të cilët shpenzojnë më të përkohë në fermë, për të kry punë të tyre tjera, ose janë të lodhur, ose arrojnë që duhet bëjnë atë që tha Sonila, duhet luajnë. Kjo është vështirësia e formatit, që ti duhet ikësh ta bësh në mënyrë shumë të vullnetshme punën, edhe stallën, edhe banjot, dhe Gloria i bën këto gjëra. Por aty duket njerëzit shohin pak ose as pak, dhe ka nevojë edhe për paraqitjen tënde në kur jemi të gjithë në verandë, ose kur jemi të gjithë duke ngrënë drekë apo darkë. Gjë që një njeri që lodhet më tepër se tjerët, ndoshta e haron këtë pjesë. Është pak a shumë si nana tona që janë anvisa në shtëpi dhe kalojnë një ditë lodhshme dhe pas dite po thojnë nuk flasin fare, duke sikur nuk janë pjesë e ambientit. Ky është ndëshkimi që i ka bërë, ndëshkim të thonjza që i bën publiku në këtë rast. Armina? Unë doja të bëja një analizë shumë të shkurtër, përsa i përket Albanit dhe mos votimit në këtë rast. Albani, nuk isha unë. O, në fund. Nuk isha unë. Jo, se më korrigjon e Keli çdo herë, më kryqëzon. Nuk e di pse thashë unë Albani. Lapsus.
Doja të thoja që... Keni filluar të merrni nga njëra tjetra, ishë shumë sa porrini. Po, normal. Erdhëm ne duke marrë nga njëra. Unë mendoj... U shteruam këtu. Po, pikë. mendoj diçka që... Veprimi që ka bërë Albano herën e fundit, për gjitha ata që e mbështesin, ka krijuar një ide jo stabiliteti. Sepse publiku, në momentin që të mbështet, si figurë televizive, si lojtar brenda në ferm, kërkon besim. Do që t'i japësh besim dhe t'i jep besim. Në momentin që këtë besim nuk e merë, sepse a i qohet nga zyja dhe thot unë do logarën pa arsye, sigurisht që të rriqen, sepse shofin vet Albanon të pa bindur për këtë loj. Po të rikujtojë dhe që ishte vet Albano a i që tha që nëse unë dalën një televotim, largohem nga gara. Po, sigurisht. Një tjetër premtim në prajmin e radhës. Edhe kjo është një arsye. Përsa i përket Valerit, unë mendoj pak a shumë se Sonila dhe unë, që do më thënë pjesa është konfrontimi me Florin që është shëshuar, edhe më duke sikur edhe ati ka rënë pak energjia në mënyrën se si po e bën lojën, ishte me më shumë dëshirë dhe vullnet më përpara dhe sikur ka ardhur dhe është lodhur duke krijuar lojë dhe ka qenë më shumë vetvetja kohët e fundit. Për Glorën e diskutuam, mendoj që ka qenë edhe Gloria disi jo aq aktive sa duhet, por ky nominim mendoj që e ka sjell pak, e ka rikthyer pak në energjinë e vet, më thën më parshme. Mendoj që i ka bërë mirë. Edhe Jason sigurisht që diskutuam, më thën të drejtën është shumë e vështirë kjo përballje, sepse është një përballje që e prisnim dhe nuk e prisnim, por është gati finalja dhe janë të katërt personazhe që sigurisht mbështeten si nga publiku, edhe nga ne që jemi këtu është e vështirë.